Nga Rësheni dhe Kurbini ku kërkojnë mbështetje për Ndrec Dedën dhe Majlinda Carën, që rikandidojnë për kryebashkiak në 14 maj, kryeministri Edi Rama rënditi edhe një herë arsyet se përse vota nuk duhet që të shkojë për Berishën dhe Metën. Po këtë herë do ikin ata dy përfundimisht. Këta s'flejnë dot, se këta kanë punë tjera, kanë esabe tjera, dhe ato esabe këta do t'i lajnë në këtë botë, nuk i lajnë dot në botën tjetër. Tjeni sigurt. Drejtësia vonon, thot populli, po nuk harron. A e kuptoni kur thot Like Flori do luftojmë korrupsionin? E jenin vetëve. Kryetari i PS-s tha se Shqipëria sot ndodhet kryelart mes vendeve të zhvilluara dhe në tetor do të presë samitin e Berlinit. E sipas tij, nuk ka vend për t'u kthyer mbrapa tek ata njerëz që janë të padëshiruar nga SBA e BE. Do rrotullohen 7 herë në varr kur t'ju shkoi fjala që ata stërnipri dhe stërmbesa, ata nipri dhe mbesa të tyre, kanë vajt dhe votën e lirë, për të cilën ata u vran, e kanë përdor për Like Floririn, dhe e kanë përdor për Saliken, që është një individ i padëshirushëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për Bashkimin Evropian. Rama nuk kurseu as ironit për kandidatët e dyshës Berisha Meta në Bashkitë e Rëshenit dhe Kurbinit. Çdo gjë e kisha në gjuhë, po gjithë kandidat të jam djali mirë, më jepni votën këtë era parë që jeni gjoj. Edhe ju doni me duhet me votu kryetar bashkie, njëri që thotë tash po ja fjalën aty që kanë shkollë më shumë se unë. Kryeministri i është përgjigjur me batutë edhe thirrjes së Rama Ik që i ndërpreu fjalën gjatë takimit në Kurbin. Ju japi në një lekë thonë ik bërtit aty Rama Ik, do t'jap 5000 lekë. Bërtit Rama Ik, edhe ikën me lekët.